Mëson receta, po merr edhe këshilla shumë të rëndësishme. E shohim se çka na ka treguar këtë javë. Nata dita, shka java, shka i muji, shka ish fantazi, që dhe e shej muzika, pa muzik nuk ri. E këtë të hënë, kemi ardhur në Mitrovicë e kësaj radhe, jo për të përgatitur drekë ose darkë, po kemi përgatit mëngjes. Zonja Adije Krasniqi na pret në shtëpinë e saj, shpresoj që ky material ka m'ju pëlqy. Hajdeni. Gjyshja Adija, apo do mysafir? O, mirë se erdhe. Qysh je? Mi kam dhe ti, a jeni mirë? A je lodhë? Shumë mirë, krejt rahat, ti qysh je? Mirë si plakat. Si plakat, mashallah, ti, veç plak jo. A po lodhesh? E vjetë po. So? 67. E po s'dokesh për 67, paske, o, zoti jem i knaqna me rubrikën Aroma e gjyshe se e di që keni ça më tregoni. A më tregon, po mendoj kështu, njëherë mas pari faleminderit shumë që na ki prit në shpi. Edhe sot kena me bu një mëngjes lehtë, se na jena ardhë në mëngjes. Çka di? Çka din? Vaj, krejt i di pi sërbeve, që kum jetu nalt. A më tregon mas pari po du me ditë pjesën atëherë, atëherë, në mëngjeset, dreka, darka, qysh jon kon? Jon kon shumë me rregull, jon kon o ditë kur është mëngjezi, o ditë kur është dreka, me anëtar familjes edhe darka. Edhe në punë jemi kon, po tash është një jetë shumë ma dinamike. Kur s'mundsh me i gjetë njerëz krejt bashkë. Krejt damas damas po hajnë, mirë i kimi, po, nuk o konë edhe keq. Po tash ka ma tepër, po dhe ma shtrejt. E cila Para po me pëlqen? 10 marka e merrshe një kese, pjas, të në të mirat. Tash? Tash me 100 euro në blasket, 3 vetë. Mrena ditës, po mendoj, për shpi, me bo. Po. Se për jashtë s'ki llogari me hongër, s'o shtrejt. E sot merr malli për atë kohë. Janë do sene që kemi shumë kujtime, po më vjen keq, na shumë kemi pa ma mirë, kemi kalu se që tash. Kemi pas ma mirë se na? Kemi pas dashni mes veti, s'kemi pas xhelozi, s'kemi pas urrejtje me kujshit. Kujshin e ki pas ma afër, ndoshta si dajt që i ki ma larg. Tash s'ki as kujshi, as shoqni, veç interesi po lun. Gatimin tondin para, e mbon mend me na kallzu, qa u kon. Ko ma rrundri me të kallzu. Se mbon mend. E di që ma shumë kemi hongër pite, çdo diell e kemi pas caktume. Pse shqiptarët kena hongër që ka që me në furrë, me pjek. Në furrë, furra e pjekke, gishtat milion. Ki banu ka pjesa veriore. Pjesa veriore, me të pa puna. Po, qatë pjesë tregoma. E besa kom pas hajnat në shpi, kam pas vjedh 40.000 marka, si sa dhe ma me 92-ën. Edhe dola shita dhe cigare. Që e kam një biografi, po nuk jam e botë madhe se i bojmë për çdo sfidë e jetës po kare, ke dush me përballu edhe mos mu dorëzu. Cila u kon sfida ma e madhe e jotja? Vallaj, s'po disha me thonë. Në dhejtën e kom pas një rast, ato se harroj. Po do me fol, ajde po ja nisim pra, po gatojmë. Ata e din këto gjëratat e vjetra, vitet 90-ta, për adhunimit kom qenë. Po s'kan arrit me më dhunu, mu e motrën, këtë motrën e madhe kam, se kam mirë me shëndet, mm -hmm. dhe për mjek Francës është. Komën e kam damtu me djathtën, po shyqyr Zoti që kom shtu. Se di Prekazi ish polici na ka pshtu pi të keqës. Po të Me gjashtë policë, kur më bjen men, e qatoj me mollosën, e mollosën ndaj njerëzve tradhtarë që janë. I kom përjetu senet. Ai që ka përjetu diçka në familje, nuk lëshon pe edhe nuk e harron. Mundet për ta falë, po me harru nuk harron senet e këqija. Ku e ki gjetë forcën? Se po të shoh full pozitivitet, e gjallë, prit, përcjell, fal, veç lumturi. Gjithmonë jam kone e gjallë, mos isha kone e gjallë, s'kisha mujt me arrit me shkolla, me zanat babës kum la plisa. E zanati babës që ju konë? Qylashqi e ka qenë. Qylashqi. Po, po, marojke vetë, vllazën s'kemi pas, është një zanat shumë i vështirë ka qenë, se krejt me dorë kam punu përpara, jo tash me maqina. Po. Unë e s'kom marru, po vetëm kom la disa të që më konë zhlynë e bishin mi la. Popullit shqiptar që kanë majtë simbolin shqiptar, të kombit shqiptar plisat, unë edhe im shkollu. Shumë ma e madhe ka që pare kemi pas që atë me zanat se me rruga. A e beson? Zanati është zanat, një që shkolla kry, zanati nuk des. O knaqësi, o kom bre jeta, edhe si fmi kur deshim me lujt me t'rrugës, s'kemi bo dallime. Bukën me vete, kemi marrë, çka ka pas? Po. E kemi da për gjysë. Po dhe në punë ka qenë qasisoj. Zjat ka ra me një, thojnë fëmija në varët, e ki po do njerëz që s'hajnë shumë, unë për veti s'ha shumë. Po. E the ke një plaku i shive, the ke e le e ngine, se ki synë në unë. Do hajnë, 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 se tunë janë. Po. Edhe që ashtu u bu tash, krejt ka lakmia. Tunë, ma se me ngajt, pare, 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 pa ki me dek, se e që ka si, ky që s'ka një fjalë e mirë me dek, ku që tjetër. Po tash, a mendon që tash e kena edhe ma lehtë? Po veç ato janë kon ushqim natural. Natural. Tash krejt artificial jemi tu hongër. Po edhe tash për shembull, a ki po krejt sendet, po mendoj i kena qështu me ry me sende, sikur jo, po përtohen. Krejt i keni të mirat, i kom vrejt këta të rit. Krejt të mirat ju bojnë nanat, po nuk doni shkoni hani një tost. Ma ju kona një tost se me hongër gjellën e nonës në shpi. Jo hongra jashtë. Para nëse i kom punë, prindi e ka marrë rrogën tonde, sa të ka ditë i ki marrë, jo, me, me shku te me argjit luksus, ose me marrë, unë e kërë po pas, po që nda luksus në për qytet, me shit men. Keri është për raste, për dynë, jo me dënë e bo kruga, me kazu kom kerr. Tash, a ma tregon qa të ka pëlqy mas shumti në Amerikë kur ke? Një, Qa e kishe veçu? gjithë kush e këqyrke punën e vetë. Po. Kur deshe me bli diçka, kur kërstav ki vesh, qa ki vesh, të ki vesh. Ajo është vetëm klasia jote që të më vesh mirë me dalë më ndreq. Kosovës, ndreqesh mirë, me shkun me kry një punë, nuk të bëjnë hesap. Ja, ja, kërshojnë që jo, por na një zoj. Po, thonë që... Në Amerikë jo. Po, pse është që kjo, më bash më intereson me ditë pse demek paraqitja e jashtme më kone ndreqshme, më kone lyme... Se i me mrapa shumë. Më kone veshme shumë mirë. Veç pastërti me pas e mençuri. Në Amerikë, trasha, ha, vjetri punejke, nuk, s'kishte ndoshta as bukuri, mm -hmm. po mençurinë e punës. Këtu nuk ta vlerëson që je aftë për punë, veç a je aftë mu veshë, mu ndreq, mu picëllu. Ja, mendon që kanë me ndru këto sende? Po, ka da ka dale ndron, ka... Kur? Qyre, juve gjeneratat e reja ka me ardhë jeta shumë e mirë se jo, një po, është epoka e re, bota çudirave. Mu më mgu, qa kishe bo, qa të 300 gjithë kisha bli lira. Lira? Një lirshe, pes, gjys lirshe, me mujtë me marrë pes lirshe dhe da, ato kur s'hupin lirt, parja hup, se ndrru valuta, s'po di po. qa po bohët, a dukati është dukat. Me mujtë ato jo të tri, tjetën e shpesh do dhe i thomë qëto dukatit. Këshilla, ma kënaqna të marr këshilla prej grave. E jo dukat bardhe, po blaj dukata mi ka zë një unaz, i parvath. Hajt, a lirat kër i ki më së të të njetë, a ish kapital? Sendet shpis i kena harru krejt. Faleminderit shumë që na ki prit sot. Thjesht pakës. Ma pakës, ty boll që na ke qelë derën e shpis, që kjo është ma e mira, ma s'pari. Dera qilet. E për tjera. Kuj bërë si kam. E. Borxhe më kanë. Po, po, ti Ama, po, borxh si kam kërkuj. Ma mirë me pas dikujna borxh. Ma mirë është, mos me qenë ti borxh, me të pas dikush borxh, ma mirë se ti me i konë borxh. Të rrinë kryt ma rahat. Ma rahat. Po tash a koha kërkujt mos me besu edhe mos me dhonë. Se kej po rrajnë, edhe po bëjnë be, ve. Jo, për smuja, kej rrajnë. Një njerëzit, faleminderit shumë edhe njerë për kohën, për, për çdo send edhe për çdo fjalë të mirë, na buft mirë. A mes, ti që ashtu blej lira, dukate, një që... Ja, nuk i harroj, i blej. Edhe kur të martosh mos i kallzo mu që e ki dukatin. Në s'bën zonë njere. Jam shefi.